Në mëngjesin e martës është ndarë nga jeta në moshën 80 vjeçare një nga emblemat e arbitrimit shkodran dhe atij shqiptar Tahir Kalaci, ish arbitri i FIFA-s, ka qenë një nga emrat e njohur të kësaj fushe, teksa ka nisur herët arbitrimin, por ka qenë gjithnjë pranti edhe pas lënjes së karrierës, sepse ka drejtuar për vite me radh kolegjumin e arbitrave të Shkodrës dhe po ashtu ka qenë edhe antar i kryesisë së Federatës Shqiptare të Futbollit. Tahir Kalaci ka qenë shembulli më i mirë për shumë prej arbitrash në Shkodër, të cilët kanë parë tek ai njeriu punëtor, të ndershëm dhe korrekt. Që arbitrimi prej tij në rreth 20 ndeshje ndërkombëtare, përfshir këtu edhe arbitrimin mes kombëtarëve të ndryshme apo edhe në ndeshjet e Ligës së Kampionëve, flet më së miri për karrierën e tij sportive dhe po ashtu edhe për vlerësimet shumë pozitive që i ka marrë në këto raste, shka kanë bërë atë të jetë një figurë shumë e respektuar si nga Federata Shqiptare e Futbollit, ashtu edhe nga të gjitha strukturat e tjera të futbollit në vendin tonë dhe jashtë tij. Ceremonia e varrimit të Tahir Kalacit do të zhvillohet të mërkurën në orën 12, por përpara se trupi i tij të përcillet për në banesën e fundit, që nga ora 10 do të zhvillohen homazhe në sadhën e Këshillit të Qarkut. Televizioni Rozafa i shpreh ngushëllimet më të sinqerta familjes Kalaci për humbjen e njeriu të saj të dashur dhe po ashtu edhe kolegjumit të arbitrave të Shkodrës për ndarjen nga jeta të figurës emblematike të tij.